Mbi 4 karikator Kalashnikovi janë zbrazur në atentatin e ndodhur mbrëmjen e së martës në Shkodër, ndaj efektivit të policisë Gjergj Ndërshtiqaj dhe kunatit të tij Gjon Nika. Të dy mbeton të plagosur, ndërsa fatmirësisht ndodhen jashtë rrezikut për jetën në spitalin e Shkodrës, secili ka marrën nga dy plumba në trup, ndërsa në vendngjarje janë gjetur 106 gëzoja plumbash. Pas ngjarjes së rënë, tre automatik Kalashnikov janë gjetur në automjetin e djegur të autorëve, ndërsa janë sekuestruar nga policia si provë materiale. Dy prej armëve që janë përdorur u gjetën në sediljen e përparme, ndërsa arma e tretë automatik është gjetur në bagazh dhe mendohet se ishte rezervë, po ashtu autorët dyshohet se kanë qenë të maskuar, ndërsa nga pamjet e kamerave të sigurisë është e paqartë nëse kanë qelluar pasi kanë dalë nga makina e tyre apo nga brenda makinës. Gjithashtu, nuk është arritur të bëhet identifikimi për shkak se autorët nuk dalin në pamje. Ndërkohë Gjergj Ndërshtiqaj, që shërben si polici zonës në fshatin Grudere, njëkohësisht edhe student në Akademinë e Sigurisë, mësohet se ka patur armën e shërbimit me vete, por nuk e ka përdorur, pasi nuk ka arritur që të kundërpërgjigjet. Ata janë qelluar sapo kanë dalë nga makina e tyre, e cila nga plumba dhe shumë të mori flak. Në momentin që ka nisur breshëria e plumbave, polici dhe kunati i tij janë fshehur pas automjetit të tyre, ndërsa personi i tretë që ndodhej me ta nuk u plagos pasi arriti të largohej në një fushë aty afër. Autorët me një automjet Ford Strat pa targa, dyshohet se i kanë ndjekur objektivët nga mbrapa dhe kanë qelluar kur këta të fundit janë dalur në afërsi të një lokali. Të dëmtuarit janë shprehur se nuk kanë arritur të shohin se kush ishin autorët. Sa po zbritëm nga makina, dëgjuam të shtënë armësh. Nuk kemi arritur të shohim se kush ishin ata që na qelluan me armë. Nuk kemi konflikte me persona të tjerë dhe nuk e dim arsyen pse na qelluan. Në momentin kur nisën të shtënat, kemi lëvizur me shpejtësi duke u munduar të shpëtojmë, derisa u larguan, qëndruan pas makinës. Sipas burimeve policore, objektivi i këtij atentati dyshohet të ketë qenë shtetasi Gjon Nika. Pasi shumica e plumbave janë qelluar drejt tij, ndërkohë në Shkodër, menjëherë pas kësaj ngjarje të rëndë, mbërriti drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, duke qenë në krye të hetimeve. Është ende e paqartë se cili është motivi i kësaj ngjarje të rëndë. Policia ka shoqëruar disa persona, por pa arritur ende tek autorët e dyshuar.